Socialisti Erjon Braçe i është përgjigjur nëpërmjet rrjetit social Facebook akuzës së kryeministrit, sipas së cilës PS po pengon heqjen e imunitetit. Ai shkruan se problem nuk është imuniteti, pasi me kërkesë të prokurorisë me 71 vota në kuvend që majoranca i ka, praktikisht imuniteti të paktën i deputetëve socialist është i hequr. Imuniteti i hiqet deputetit me kërkesë të prokurorit të përgjithshëm, dhe nëse për të votojnë të paktën 71 deputetë të kuvendit, pra nëse voton majoranca politike në kuvend. Partia Socialiste prej 7 vjetësh është në opozitë. Praktikisht deputetët socialist nuk kanë imunitet, për shkak se Partia Demokratike ka shumicën. Deputeti Braçe, i cili është mjaft aktiv këto kohë me komente në rrjetin social Facebook, thotë se pavarësia e institucioneve gjyqësore dhe prokurorisë, të cilat në një mënyrë apo në një tjetër janë të varura, janë problem kryesor dhe jo çështja e imunitetit të zyrtarëve të lartë. Ky është problemi. Ka të bëjë me pavarësinë e institucioneve dhe barazinë para të gjithëve. Pavarësia e institucioneve, prokurorisë dhe gjykatës me emërimin e Zotit Nishani si president në mënyrë të njëanshme nuk ekziston më. Unë jam pro heqjes e imunitetit për deputetët, por kur institucionet kthehen në partiake, shqetësim është integriteti i kuvendit.